Dal ta mini një koment ju lutem për kontrole. Çfarë gjet banesën tuaj? Çfarë masë ka ndaj jush? Çfarë masë ka ndaj klientit tuaj? Jo, nuk ka asnjë masë. Ku ka shkoni tani? Banesën e ti. Familja. Ti do të shkoni shumë në banesën e klientit tuaj. Nuk e di, duhet ta. Pra, këtë direkt.